Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. E në minutat në vazhdim ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Në 18 vjetorin e vdekjes së ish presidentit Ibrahim Rugova, kreret e shtetit, presidentja Vjosa Osmani e kryeministri Albin Kurti bën homazhet e varë ish presidentit në Velani të Prishtinës. Me këtë rast, Osmani tha se Rugova është arkitekt i pavarësisë së Kosovës, derisa kryeministri Kurti theksoi se Rugova kujtohet në ndërkombëtarizimin e çështjes së Kosovës. Pas homazheve, Kurti bashkë me disa nga ministrat e kabinetit qeveritar vizitoi familjen Rugova, i cili paralajmëroi se qeveria së shpejti do të nisë punimet në restaurimin e rezidencës së Rugovas. Sot përkujtojmë presidentin historik të Republikës së Kosovës, presidentin Ibrahim Rugova, atin themeltar dhe arkitektin e pavarësisë së vendit ton, njeriun i cili ja kushtoi çdo ditë të jetës së tij lirisë dhe pavarësisë së vendit dhe punoi në radhë të parë bashkë me popullin e Kosovës e në radhë të dytë bashkë me aleatët tonë në mënyrë që sot ta gëzojmë këtë të vërtet pas shumë e shumë sakrificash të popullit tonë. Presidenti Rugova arriti që në një kohë jashtëzakonisht të vështirë për popullin tonë të ndërtoj aleancat të cilat edhe sot i duhen Kosovës, prandaj sot e përjet, do t'i ruajmë këto aleancat të cilat do t'na ndihmojmë që të ecim përpara drejt realizimit të plot të vizionit të presidentit historik për një Kosovë të pavarur, sovrane të integruar në BE, në NATO dhe në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot në 18 vjetorin e ndarjes së tij nga jeta, e kujtojmë për rolin dhe kontributin në ndërkombëtarizimin e çështjes së Kosovës dhe në kombëtarizimin e rezistencës civile. Si shkrimtar shqiptar dhe si kritik letrar, presidenti historik Ibrahim Rugova e kupton të si rol kusht tjetër ndërlidhjen e përfaqësimit politik me kulturën popullore. Dhe kjo ishte tetë e vlefshme për rezistencën paqësore gjatë viteve të 90-ta. Përveç presidentes Osmani, kryeministrit Kurti, ambasadorit amerikan në Kosovë Jeffrey Havenier dhe shefit të zyres së BE-s në Kosovë Thomas Zunjok, homazhe kanë bërë edhe zyrtarë nga partia që dikur udhëhiqte Rugova, Lidhja Demokratike e Kosovës. Kryetari i kësaj partie Lumir Abdigjiku tha se projekti i Rugovës për Kosovën i integruar në strukturat euroatlantike dhe miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është projekt ynë. Rugova është kujtuar edhe nga liderët opozitar, por edhe nga udhëheqës të Shqipërisë. Edhe 18 vjet pas vdekjes, figura e presidentit historik Ibrahim Rugova arriti të bëjë bashkë shumë politikane personalitete. Pasi vendosi kuror lulesh mbi varrin e tij, pasuesi Rugovës në krye të LDK-s, Lumir Abdigjiku, tha se ende ndjehet dhëmbja për humbjen dhe mungesën e tij. Ai ishte pres nacional i lëvizjes më të madhe shqiptare për liri, për pavarësi, për demokraci, i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ishte pres i popullit të Kosovës në përpjekjen sublime për shtet e pavarësi. E formsoi këtë shtet në përmbajtje dhe në formë dhe krijoi unitet nacional, krijoi mbështetje ndërkombëtare në këtë rrugtim historik të shqiptarëve të Kosovës dhe popullit të Kosovës. Duke përkujtuar ish presidentin Ibrahim Rugova, kryetari PDK-s Memli Krasniqi tha se vizioni për orientim euroatlantik të Kosovës duhet vlerësuar gjithmonë, ashtu si edhe shembulli që dha në kultivimin dhe ruajtjen e raporteve të mira me aleatet e shtetit tonë. E kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, duke folur për figurën e presidentit Rugova, tha se me drejtësi dhe vendosmëri ai ndërtoi lidhje të ngushtë me Perëndimin, veçmas duke shfaqur kujdesin për forcimin e miqësisë përjetshme me SBA-n. Në 18 vjetorin e vdekjes së Rugovës, kurora lulesh mbi varrin e tij, vendosi edhe ambasadori amerikan Jeffrey Havenier. Ai tha se trashëgimia presidentit Rugova e një lideri që avokoi për rezistencë paqësore duke kërkuar të drejta dhe liri të barabarta për të gjithë qytetarët është frymëzim në Kosovë dhe në mbar botën. Homazhe pranvarrit të presidentit historik bëri edhe ambasadori Bashkimit Evropian Thomas Sunjong, i cili u shpreh se Rugova do të mbahet mend si njeri i përkushtuar ndaj paqes. Kuror lulesh mbi varrin e Rugovës vendosi edhe ambasadori i Suedisë si dhe shumë personalitete të tjera.
Edhe kryetari i Prishtinës për Parim Rama e përkujtoi ish presidentin Ibrahim Rugova, duke thënë se ai ishte njeriu që vuri themelet e shtetit të Kosovës dhe është figure e veçantë e popullit. Rugoven sot e përkujtoi edhe presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj, i cili e cilsoi atë si model të politikanit që duhet të jetë frymëzim për të tjerët në Kosovë dhe Shqipëri. Në 18 vjetorin e vdekjes, presidentin Rugova e përkujtoi edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, sipas të cilit janë 18 arsye më shumë për të përulur me nderim përpara monumentit të kujtesës sonë kombëtare. Presidenti Ibrahim Rugova vdiq me 21 janar 2006 në Prishtinë. Pikrisht në këtë 18 vjetor të vdekjes e ish presidentit Ibrahim Rugova në teatrin e Gjilanit në patronazhin e presidentes Osmani është mbajtur një akademi për kujtimore. Me këtë rast, zyrtarë të nivelit qendror dhe ata lokal folën për kontributin që ka dhënë Rugova në fazat e ndryshme. Aty u than se trashëgimia e presidentit Rugova, i cili avokoi për rezistencë patësore, duke kërkuar të drejta dhe liri të barabarta për të gjithë qytetarët, është një frymëzim për gjeneratat. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski do të mirpres sonte në një darkë pune në Shkup liderët e vendeve të rajonit. Ata do të marrin pjesë në takimin e nesërm kushtuar planit të rritjes së Ballkanit Perëndimor miratuar nga Komisioni Evropian. Në takimin e liderëve të Ballkanit do të jenë të pranishëm kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ai i Shqipërisë Edi Rama, kryeministri i Malit të Zi Milojko Spajić dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Në takimin e nesërm do të jetë i pranishëm edhe ndihmës sekretari i Shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike James O'Brien. Në muajin nëntor të vitit të kaluar, Komisioni Evropian prezantoi një plan të ri të rritjes për Ballkanin Perëndimor, i cili përfshin 6 miliardë euro grante dhe kredi për të përshpejtuar konvergjencën socioekonomike me Bashkimin Evropian. Të 18 vjeçari Lulzim Fejzullahu nga Podujeva, i cili vdiq si pasojë plagave të rënda të marra ditë më parë, pasi ishte rrahur brutalisht nga disa persona, varroset sot. Sipas njoftimit, varrimi i tij bëhet te varrezat e qytetit në Podujev. Të 18 vjeçari ishte rrahur brutalisht nga disa persona me datën 14 janar. Prishtina Parking ka njoftuar se nesër hyn në fuqi rregullorja e re për menaxhimin e parkingeve në kryeqytet. Sipas njoftimit të Prishtina Parking, banorët rezident duhet të presin që brenda 30 ditëve të ardhshme të kontaktohen nga NPL Prishtina Parking dhe në kontaktin që do ta realizojnë do të informohen nëse dokumentet e tyre të dorëzuara më herët janë të plota, thuhet në njoftim. Shqipëria është përfshirë nga rreshtet e borës në pothuajse të gjithë vendin. Gjendja më e rënduar paraqitet në Fusharrës. Në rajonin e Korçës edhe gjatë natës kanë vijuar me intensitet të rreshtet e borës të shoqëruara me erë. Trashësia e saj varion nga 25 në 50 cm, ndërsa në majën e mashkullorës ka mbi 1 metër borë. Temperaturat kanë shënuar deri në minus 6 gradë Celsius. 13 borë pastruese kanë punuar pa ndërprerje në akset Korçë-Ersek, Korçë-Darë dhe Korçë-Voskopoj. Rrugët janë të hapura, por drejtuesit e mjeteve duhet të reduktojnë shpejtësinë, të kenë goma dhe pajisje dimërore. Në disa zona ka mungesë të energjisë elektrike. Edhe në qarkun e Shkodrës, moti është i kthjellët dhe pa rreshje. Rrugët kombëtare janë të hapura, ndërsa situata mbetet shqetësuese në Fusharrës, ku janë të bllokuara të gjitha njësitë administrative të kësaj bashkie. Në tri bashkitë e qarkut Kukës, rrugët kombëtare janë të qarkullueshme normalisht me goma dimërore. Në bashkinë Kukës janë të bllokuara disa njësi administrative, Arni Zapodit, Grykçaja dhe Kalisi. Në bashkinë Has janë të bllokuara rrugët e fshatrave Nikoliqi dhe Vlahën, ndërsa rruga Krumca-Han kalohet me vështirësi. Në disa njësi administrative të këtij qarku, edhe gjatë së dielës ka mungesë të energjisë elektrike. Në Dibër, në zonat e thella malore, bora ka arritur në 60 cm. Kujdes duhet të tregohet në rrugën e Arbrit pasi ka akull tek bajpasi Murrizit. Rruga Bulqis-Peshkopi është e kalueshme. Ajo Peshkopi Kukës kalohet vetëm me zinxhir, si dhe ura e Çereneçit. Librazhd kalimi bëhet vetëm me zinxhir. Edhe në këtë qark ka dëmtim të linjave elektrike dhe mungesë të saj në disa zona.
Vazhdojmë të mbecim edhe më tutje në Shqipëri, ku punimet nga druri vazhdojmë të realizohen me dekada të tëra. Kronike përgatitur nga kolegët tanë të RTS-s. Emblema futbolli, figurina, ikona, skulptura druri janë vetëm disa nga punimet artizanale që artizanin e Bimatja ka realizuar prej gati 5 dekadash dhe ende vazhdojmë të realizoj dhe të kryoj. Që në mosh fare të hershme, artizanin e Bimatja ka spikatur për talentin e ti të pa diskutueshëm në gdhëndjen e drurit, duke i dhënë ati forma nga më të veçantat. Kryesisht, krijimtaria ka shumë herë më vlerë se sa puna e përditshme rutinë, punoj krijimtari. Qëllimi im është që ta mbyll gjithë këtë cikël punimesh me një ekspozitë. Prej një jete ky pasion ka qenë edhe punë për të, ndërsa qindra e qindra punime kanë dalë prej duarve të tij. Matja thotë se deri në vitin 96 ai ka realizuar rreth 400 punime, ndërsa tashmë shifrat i ka humbur. Në kulturën popullore ku paraqitet për herë të parë, kanë bërë një shqiponj shumë të veçantë. Ajo është në Shkodër sot. Besnik Bektesha atëherë tha u bë kanë dhe gjëra të gjalla këtu. Ky artizanat, i cili është mjaft i lashtë, nuk është më në interesin e të rinjve. Ata që kam ardhë unë për të mësuar, unë i kam mësu pa interes fare. Nga familje ime për fat keq, nuk kam pas në një, kam një nip, nuk e dija, dhe ketë durimin në ullë. Artizanin e Bimatja vion këtë pasion prej gati 5 dekadash, ndërsa tregon se do të vijoj, derisa mosha dhe shëndetit ja lejoj.